Në këto ditë me temperatura të larta ku i nxehti ka prekur qytetin e Vlorës, ka më tepër nevojë për pastërti dhe freski. Pastërti në segmentet rrugore në pastrimin e këtyre të fundit dhe freski e cila mund të sigurohet nga larja e segmenteve rrugore me ujë. Me sa duket këto dy punë publike në menaxhimin e situatës mungojnë. Rrugët e qytetit të Vlorës lahen vetëm një herë në ditë në pjesët kryesisht turistike, në zonat më të frekuentuara, duke u lënë më njan pjesë të brendshme të qytetit. Por edhe kjo larje e tyre nuk është sistematike, pasi ka ditë që segmentet rrugore nuk lahen me ujë me anë të automjeteve të posaçme. Puna e larjes së rrugëve me ujë me sa duket sa më tepër vitet kalojnë, aq edhe më shumë minimizohet. Në oraret e pikut moslarja e segmenteve rrugore në kohën kur qyteti ka më tepër nevojë për freski, është një problem ndër muaj tashmë. Larja e rrugëve siguron ndërkohë edhe më tepër pastërtinë në qytet, me pluhurin i cili në këtë periudhë është në përqindje të lartë edhe për shkak të një sër punimeve që po realizohen në segmentet kryesore të Vlorës. Larja e tyre minimizon pastërtitë, teksa largon pluhurin nga rrugët e qytetit të Vlorës. Në lëvizje të minimizuar edhe mjeti ndërmarrjes së shërbimeve publike i cili bën të mundur fshirjen e pluhurit nga segmentet rrugore, por edhe largimin e mbeturinave. Në periudhën me fluksin më të lartë të pushuesve, por njëkohësisht edhe mbeturinave, duhet më tepër angazhim maksimal në kryerjen e këtyre punëve publike. Në periudhën kur Vlora ka më tepër nevojë, segmentet rrugore të qytetit duhen larë më shpesh me anë të mjeteve të posaçme, por njëkohësisht duhet edhe një largim i pluhurit dhe mbeturinave sistematik prej tyre. Qyteti ka nevojë për të paktën 3 herë në ditë të lahen segmentet rrugore për gjatë sezonit veror, për të garantuar më tepër freski por edhe pastërti. Teksa duhet shtuar në po të njëjtin ritëm edhe puna për fshirjen e pluhurit dhe largimin e mbeturinave nga këto segmente rrugore, si dhe kontenjerët në çdo zonë të Vlorës. Qyteti ka më tepër nevojë për angazhim maksimal në drejtim të pastërtisë në këtë periudhë për të dhuruar tek turistët një imazh më të mirë, duke i bërë këta të fundit të kenë kënaqësinë të rikthehen në një qytet të cilësuar të pastër edhe vitin e ardhshëm.